Rihapet aplikimi për të gjithë maturantët që duan të plotsojnë formularin A1 e A1 Z, për të gjithë në zënsit të cilët nuk patën mundësi të aplikoni në datat e caktuara, Ministria e Arsimi, Sportit dhe Rinis ka dhe një urdhër të ri, ku kërkon dhe një tjetër faz aplikimesh nga data 7 dhe 9 korik. Kjo duke u bazuar në kërkesat e vazhdueshme të maturantëve, pas i interesi ka që një lartë në shkallë vendi. Burimi nga zyra vendore e arsemit para universitar Korç Pustec bëjnë me dje se në bastë të dhënave që ata kanë janë një numër i vogël maturantësh pranë kësaj ZVAP-je, të cilët për arsye të ndryshme nuk kanë mundur të bëjnë aplikimin o të njëjtat burime, thanë se janë maturanë bartës të cilët aplikojnë për herë të parë, ata që kanë qënë të dyzuar për përzidhe në universitet, ose ka dhe nga ata të cilët nuk janë kënajshur me degën e universitetit, ku studiojnë aktualisht dhe kërkojnë një fakultet tjetër. Janë gjithashtu student të cilët për arsyet të ndryshme kanë lëmë pa përfunduar vitin e parë. 16 prili ka qënë afati fundit për plotësimin e këtyre formularve. Në këtë zyrë vendore të arsimit para janë 925 maturant. Aplikimi bëhet online dhe më në gjimnazet përkatse ku ka një specialist i cili bën hedhjen e të dhënave në sistem